se zëmbyllën atë një orë parë. Kryetari, ky është parlamenti, si mund të blokosh, ndalë një sekundë, se nuk të gjenë gjë, ndalë një sekundë. Parlament privat është këtu. Si? Po, së është asë bina e ope. Është parlamenti i popullit. Është parlamenti i popullit, nuk është bina e ope. Nuk është bina e ope. Është parlamenti i popullit. Nuk është bina e ope me lejtë e korupcionit. D'akord? Do të vinë turp, do të vinë.